për ta pas. Unë shkoj gjithmonë në market me ide shumë të qarta në mendjen time, por sa po hyj në market ndodh që nuk e kam idenë fare se çfarë do të marr. Shumë herë edhe i mbashënim telefon, po zakonisht dhe bëj një për llogaritje me mendjen time se sa mund kushtojnë dhe sa mund shkojnë gjitha. Dal gjithmonë jashtë për çmërive të mia, sepse sikur edhe 100 lekë të kemë shumë, do t'i prish të gjitha. Pra do marr këtë, do marr atë, do marr këtë, do marr atë dhe marr, domethënë, më shumë se ç'më duhesh. Dia më ndodh vetëm mua kjo gjë, po më ndodh gjithmonë që shkoj që do marr edhe gjëra që unë mendoj se nuk më duan, por kur shkoj aty më duhen. Kështu që i bie vërdallë supermarketit dhe marr të gjitha ato dhe gjëra të reja, të cilat më pëlqen t'i provoj, që nuk i kam provuar ndonjëherë dhe kështu në fund të listës kur bëhet llogaria u ndal gjithmonë me shtesa. Ja, siç po shikoni, kam marr edhe perime, fruta dhe çfarë më duhet tjetër. Jam ngarkuar, nuk e keni idenë se sa shumë. Këto flokët më kanë bezdisë sot gjithë ditën, nga që janë kështu të gjata dhe vrinë kështu para, kur kapja qesën më ngecin të qesja, edhe më kanë çmendur sot këto flokët e mia. Por nuk duhet i kapja, sepse i lava dhe po i kapa tash ato filloi marrë një formë kështu. Pra këto ishin kapuçinot që mora unë, bëj shuaj kapuçino. Mora një nga këto për të bërë puding, sepse kishim domethënë kohë pa ngrënë të tilla dhe unë mendova që të bëj një ëmbëlsirë. Tjetër mora këtë tunën për të bërë sallat, më pëlqen shumë edhe unë vdes për sallat, kështu që mendova të shtoj çik tuna, por bashkë me tunën mora edhe një salcë nga këto për gjitha sallatat. Është shumë e mirë kjo, se e kam provuar dhe më pëlqen. Mora edhe, si gjithmonë vdes për të ofertat, këto janë të preferuarat e mia, edhe 4 copë për 2, 2000 lekë, do të thënë 4 copë, nga 500 lekë copa, fix 2000 lekë i bje, nuk ishte më ofertë, së se ka në një të po gjithë si. Edhe shogetën e zezë, unë e kam shumë qefë. Besoj që edhe juve ju ka shkuar mendja për këtë. Kjo është një KitKat, edhe KitKati në kohën tonë të artë, kur ishin pak më të vegjël, ka qenë 500 lek, edhe ishte një luks ta bleje, por tani është vetë 250 lek dhe unë mora 2 copë. Edhe më kishë më marrë të haja, është ka një shihet të zeqme. Mora edhe këto amaritët, për t'i shoqëruar me qaj në mëngjes, ose më një tjetër. Mora një pako makarona për të bërë, ja dhe fje floko e imja, për të bërë, do më thamë për të bërë me sup. Mora edhe këto petët. Të janë shumë të mira, mund t'i mbushësh me qëpër dëllë gjeje të duash, me salat, me shumë. Edhe më të qenë, ishin edhe më ofertë. Këto ishin të që mora, qëpër mora tjetër? Me thënë nga këto gjërat kështu bia. Këto të tjerat po jo të regoj këtu, përveç këti. Kjo është qumë shti unë që erdi. Përveç këtyre. Mora një bukë, por e mora kështu me para, si t'u është pigoj. Kështu shumë e mirë. Mora një bukë. Për e shpigoj. Mora edhe karota, edhe domate. Unë kam shumë qërë domate. Edhe salat jeshile.
gjitha duhet lar edhe më ollë jeshile spinach edhe speca. Që kemi gjithë të përbërësit, po bëj një kek, atë kek unë tim të përherë shumë që bëj edhe po ju atë regoj dhe qojmë se si do dalje pasaj. Po e bëj këtë kytasi këtu se nuk gjithë asgjë tjetër më të favorshme se kytasi edhe pasaj do da hedhim të këtë psia që do fusim në furë. Është një nga ambërsira që mua më del gjithmonë shumë mirë, nuk më del asë njerë kesh, edhe unë bëjtë njëjtën sa herë që mundën, sepse sa herë kam përvuar të bëj ambërsira të tjera, nuk më kanë dalë fare mirë. Çfarë më duhet? Ot, si matë, se për të bërë çdo që të mundshme, edhe një gotë kosë. Në mëgjesë kosë, në drejko kosë, në drejko kosë, se gëndë një barat të me imen. Pra një gotë kosë. Ja hedhim këtu. Tani, rësita është që duhet i hedhim dy gota sheqerë. Unë duhet i hedhë vetëm një gotë e gjysëm. Sepse nuk në preferojnë, nuk e preferojnë që të hame shumë sheqerë. Një gotë me vaj. S'kemi hedhu bezët dhe duhen 3-5. Bluar më parë në blender dhe janë si të coptuar. Pishu një të mësë, për një rëmoj. Gojë se nga super rëmoja që unë kisha këto, dhe ja ku kemi kekun. Kjo është letër për pjekje. Po marrë një copë vogël sa për të përvuar. Që nga bëjë shumë e mirë. Kjo ishte edhe videoja për sot, të bëm bazarin, hangrëm, bëm kekun, edhe tani më betet ju them, shihemi video në radhës.